Krishnak Chikku, and speaking of artists of the world. Krishnak Chikku është fituesi çmimit të parë për skulpturën në këtë ekspozitë arti pranë Washingtonit. Një punim i tij prej druri, i titulluar Forma dhe i vendosur pranë krijimeve të tjera të artistëve amerikan, sjell këtu një grimc nga Shqipëria e largët dhe josh vështrimet kurioze të dhjetra vizitorëve. Ekspozita ndodhet në qytetin e vjetër të Aleksandrias, në periferi të kryeqytetit amerikan dhe përfshin dhjetra punime, piktura dhe skulptura. Thank you, good to see you. Congratulations on your work. Oh, thank you very much. Secili autor përpiqet të marrë çmimin më të lartë ose të paktën të mund të paraqesë një vepër. Është më tepër një çështje prestigji, por edhe konkurrence. Nuk kanë shumë galerira të mira, ka galeria me art kontemporan dhe art tradicional. Edhe jeta është shumë aktive, edhe gara është shumë e fortë. Nuk është kaq e thjeshtë gara. Sigurisht nuk është kaq e thjeshtë, po të gjykosh edhe nga punimet e ekspozuara. Por ky druarre, i punuar me delikatesë dhe që duket sikur rrëfen një prall nga Shqipëria, mori vlerësime maksimale. Nuk ka në një lidhje konkrete me një formë caktuar që mund ta përngjasësh. Nuk është një vepër që ngjan si diçka konkrete. Mbase ka idea dhe kujtime nga gjërat që un kam parë. Mund të jenë gjërat që kemi parë në Shqipëri, në përshpite vjetra ose në përshpitona. Mund të jenë gjërat që kemi parë në pejzazhin shqiptar, shkëmbejnë, për malet e Shqipërisë janë me vërtet kaj të bukur. është një pjesë, është një dru. Dhe pak a shumë kujton pak ato gdhëndjet e varkave në kohët e vjetra që i bënin bosh nga brënda ato anijet e lundrimit. Toni Di Francesco është nxënës i Krishnikut dhe paraqitet në galeri me një punim të titulluar Civilizimi. Nuk dëshiron të mburë mësuesin, por thjesht flet nga zemra. Krishniku ka sy për anatomi, për gjeste, për pasion, prandaj punimet e tij janë të sakta nga pikpamja anatomike. Kanë shumë jetë brenda tyre dhe si nxënës që ka marrë mësime prej tij, ato më frymëzojnë. Unë kam kohë që punoj në këtë një lloj konceptuale, në një art konceptual. Kam vite që punoj me këtë, edhe me du kam punuar më shumë, sepse atje në atë studion që punoj, kam si më thënë më komfort, jam më rehat me drurin, si më thënë, qoftë nga mënyra se si punohet drurin, pasi procesi i punës vetë është më tërheqës, shumë tërheqës, i cili më tërheq. Se nga njëherë nuk është vetëm e rëndësishme rezultati, e rëndësishme është edhe procesi. Në për këtë proces ka kaluar artisti Krishnak Chikku, kur ka krijuar edhe këtë art që sot ndodhet ose në objekte sociale, në galeri private, ose i ekspozuar në natyrë, si ky Skënderbeu prej bronzi vendosur pranë kishës katolike shqiptare të Shën Palit në Rochester Hills të Michiganit. Kam punuar kohët e fundit me një projekt monument që do të vendosë në qytetin e Clevelandit, një monument dedikuar Nën Terezës. Dhe kam punuar për një kohë të gjatë me dhe kam bërë disa projekte të cilat janë aprovuar nga ata. Dhe kam bërë një portret, një studim të kokë të madhe të Nënë Terezës. Dhe ne tani është aprovuar vendi, është një park. Monumenti do të vendoset në një pikë me domethënie të veçantë për Clevelandin, në Kopshin Shqiptar, i cili do të jetë pjesë e një kompleksi kulturor ndërkombëtar të ngritur gjatë dhjetra viteve. Albanian Garden ose Kopshi Shqiptar është përkrah me kopshte, si po them kopshti italian, i cili kanë vënë atje një skulpturë të një italiani të famshëm. Kopshti gjerman, të cilin tani e kujtoj kanë vënë Schillerin dhe Goethe, statuën e Schillerit dhe Goethes, ose kopshti indian që kanë vënë Gandhi. Tani krahas këtyre kopshteve që janë nga gjithë komunitetet që jetojnë njerëzve që jetojnë në Cleveland, është edhe kopshti shqiptar. Dhe kjo është një ide mrekullueshme, dhe komuniteti shqiptar i Clevelandit ka iniciuar këtë ide dhe këtë ata po bën gjitha përpjekjet. Dhe ideja është që në vitin e gusht të 2010-s kopshi bashkë me statuën e Nën Terezës të jetë të mbaruar. Për zërin e Amerikës, Iliri Konomi, Washington.